Pra... Përfundoj prova dhe loja para spesha. Rezultati është 55 me 25 për ekipin Millennium. Janë e përsi, kemi ordhën në fund të lojes. Para se të fillojmë se cila është ajo loja, kam derin të aftoj Niko Qirin, njeriu i cili e ka bërë gjithë këtë vend, këtë objekt. E ftoj Aziz Hrysha. Përshëndetje, Aziz. Na u knashëm të, edhe mysafirët, edhe publiku, edhe teleshikusit. Këtë knashësi është e gjithë kjo knashësi për neve, edhe për gjithë ata që vinë gjatë çdo dite këtu, është nga jo. Ideja, vëllo, ka erdhë kjo ideja. Pikë së pari, shfrytëzoj rastin që ti falenderoj të gjithë, mysafirët e ju, të gjithë, të pranishme këto që janë vërtet është një atmosferë impozante, as vetë se kam pritë, se me pas dite kësha bo ma herët këtë. Ideja e nisë me thonë drejtëm kalin të qysh herët. Edhe unë edhe familia ime si gjithë tjertë e kemi pas një fat në pa fat, që t'jemi mërgjimtar në kohërat e maherëshme. Edhe gjithmonë fëmijët kur i kam dërgu atje, kanë pas knaqësinë ato fëmijët e me që s'ka kanë qenë vogël se tash janë rritë, që t'i dërgojnë në përvendet tila, në përvendet e perendimit. Vitin 99 përfundoj, u liru Kosova, erdha u ktheva për mërgimit bashk me familjen, me bashk pronartë që janë vëllezërit e me, fillum kompaninë me që është marrë me ndërtimin e rrugve. Pastaj, pas një suksesit mirë në afarizmin tonë, në ndërtimin e rrugve, atëherë na lindi ideja. Si koncept ka ekzistu edhe më herët, mirë po ja tash po shof edhe unë që kanë filluan edhe faza e partë finalizohet, dhe zdi që ka me në tjetër e gëzofshin mas parit më dashri tanë fëmijet që mezi po e presin. Andaj edhe sinqeresht bashk me familjen time jemi krenar që po mujmë të ofrojmë një ofertë kaq të këndshme për fëmijet. Të dashur miq, kompania e Azizit për ndryshe ka një sukses jashtë zakonshëm edhe në Kosovë edhe në Maqedoni. Ja është për dy kompanive më të fuqishme në rajon këtë për ndërtimin e rrugve. Është e licencuar edhe në Zvicër. Po, diçka shumë interesante, unë e u befasova se zakonisht tash kjo koha që ka ardhë edhe çfarë do të që të blejmë, të gjithë mundohemi ose porosisim, shqyqojmë në Kinë, atë janë qime të shumë atë dvoletshme, munda me thonë edhe një 10 fesh ose 15 fesh, nuk e di vla që ka ndodhi, Aziz, pse ju në Gjermani, pse ju në Kinë? 10-15 fesh me pagu ma shumë. E njësë, nuk e di gjermanishtë e një, po gjerman thojnë, tas kualitet më këtajnë fa shpas. Kush e din gjermanishtën? Edhe ne tu e patë parasysh, sinqerisht, që këtu kanë me uarktu me matë veçlit, prej moshës 2 vjeqare, e mos tëmë që edhe të rritur, dhere moshën 99 vjeqare, pse jo edhe ato 100 vjeqare. Atere, kemi investu gjithmonë në cilësin. Ne cilësin e kemi gjithmonë prioritet, edhe në biznesin tonë, po edhe këtë biznesin tonë sekundar, edhe pse në Kinë edhe në Turqina kanë afru qmime, jashtë zakone shumë matë lira, ne prap se prap jemi orientu prap në tregun e përëndimor. Është një siguri, kjo është shumë e rëndësishme, të dashurmis, t'ju themi se është një siguri shumë e madhe këtu brenda. Une personalisht e kom përjetu 4-50 para përgatitjeve këtu që kemi pas, kemi lujtë, kur jemi lodhë, shumë është qudi. Kur po lodhë mas shumë ti, atër po futu me lujtë dhe është një pari lakës, e shumë e qudeshme. E kum po edhe pronarën e Azizin mbrëmje shpesh në trampolinatë. O, shumë interesant, nëse ne afaristat zakonisht kemi gjithmonë jemi nën stres. Jemi zakonisht punojmë nën presion. Dinamikën e kemi shumë trantë. Edhe vete kam përjetu që presje e kemi vendosë këtë objektu me këto lojrat këndet të trampolinat, sidomos, edhe vetë po arktohen, sa që, sinqerisht, me thonë drejten, gjithat energji negative që për emledhi, për zbrazi këto edhe për mbushta me energji pozitive për ditën e nesërmit. Shto që sukseset
do të sigurisht se do të jem më i kthjellët edhe sukseset në të ardhmen nuk do të na mungojnë. Pikërisht do të fokusohemi më shumë edhe në zgjerimin e këtij objekti normal që është. Si objektiv se ç'a pritet, domethën ky kompleks, a pritet edhe diçka tjetër? Ky është një kompleks rekreativ ose sportiv. Mirë, po nuk do të thotë që jetë sportiv, mund të them edhe arktus. Projekti ka filluar dhe do të jetë në tri fazat. Faza e parë është kjo që tash shfrytëzoj rastin që edhe t'i lajmëroj të gjithë të interesuarit se hapja Soleme do të mbahet me 21 tetor, pa këtë premtën e ardhshme prej orës 18, prandaj edhe jeni të mirë se ardhur. Kjo është faza e parë, ndërsa faza e dytë dhe e tretë planifikohet, sipas planifikimeve tona, që të përfundoj dikon rreth vitit 2018, që do të jetë tamam si do të thirret si Millennium Resort, do të ketë hotele, do të ketë pishinat e mbrendshme, pishinat e jashtme, qendrat sportive, që në parlament pretendojmë me do të kontarizimin e sportit, ne pretendojmë që të hapim edhe një akademi sportive për të gjitha profilet e sportit. Kjo ka qenë edhe një motiv me siguri edhe nga këto sportet kove të fundit që u aktivizuna shumë, na e sjolle një emocion të qarë zakon shumë, si futboli, si Malinda. Sigurisht edhe medaljet që i fitu në kohën e fundit, ka qenë jashtë zakonisht një emocion i veçantë për gjithë Kosovartë dhe për gjithë Shqiptartë. Kjo më ka shty që tash të më ndajnë këtë pikë dhe të shty këto procese edhe ma mirë në talmën. Personalisht mu do të më kesh klient të pishina, se shumë shpesh ekstra shkoj në Gjermani dhe gjatë dimrit. Masajët a i kimera. Masajët dhe gjatë kuzi pishina, si do mos kërcime në pishinë edhe gjatë dimrit. Falinderit shumë Aziz, falinderit edhe gjithë juve këtu prezent. Unë personalisht jam, kur jëmë fut herën e por këtu brenda, jëmë fasionu, shpresoj që gjitha ta që do të vinë qovë nga Kosova, Shqipria, Macedonia, është një vend ku mundesh familjarisht gjatë gjithë ditës të më knaqë, më relaksu, besoj që javlin. Eja, një provoni, do të vazhdojni shumë shpesh, minimum e gjithë javë do të vini këtë vikend. Falemderit. Falemderit shumë. Aziz, ne po vazhdojmë lojen, nga kam vetë edhe një loj. Sukses e edhe juve në super svite. Falemderit. Pra, loja e fundit. Millennium Kids World, qendra më e madhe e botës së fëmijëve, që bashkon familjet nga e gjithë Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria. Një sfidë e pa kompromis për të gjithë ju që dëshironi të kënaqeni duke luajtur në terrenat që sjell Millennium Kids World. Momente që do t'i kujtoni gjatë. Millennium. Ju mirëpresim.